Në Kosovë po organizohet eventi më i madh i kulinarisë, mbi 14 shtete pjesëmarrëse nga Europa dhe Ballkani. 64 kuzhinierë dhe 20 pasticerë garojnë për çmimin e madh. Kosova nikoqire ngjarjes më të madhe, Kosova International Chefs Competition. Aplikimet për garues janë të hapura deri më 5 janar. 5 ditë radhazi nga data 15 deri më 19 janar. Hyrja për qytetar është falas në Klan Arena Prishtinë. Transmetimi drejt për drejt në Radio Televizionin Publik të Kosovës. I mirje edhe ti, apliko.